Atëherë këtu ka vendosur pulën në ujë të ftohtë. Dhe kur kemi në ujën e ftohtë, mishu kur kemi në ujë të ftohtë, unë ja jap fjalën Andronikit. Vlerat shkarkohen te uji, domethënë kalojnë e kemi këtë diferencën kur zgjem mishin në ujë të nxehtë, e futim mishin e pulës në ujë të nxehtë dhe kur e fillojmë me ujin të ftohtë zjerrjen. Ku përqendrohen më shumë vlerat? Tek uji apo tek copat e mishit? Në ujin e ftohtë patjetër që do të përqendrohen tek lëngu, sepse ajo zjen dhe shkarkon avash deri në fund, deri në 30 minutshin e zjerrjes, ndërsa kur mishin e vendosim direkt në ujë të nxehtë, ato elementët nutrientët qëndrojnë tek mishi dhe ne i shijojmë aty tek copa. Që ne do përdorim lëngun, ndaj e ke zgjedhur kështu në mënyrë. A është e vlefshme lëkura? Po apo jo? Andronikit sërish. Do gatuim ne apo do më testosh mua njëritë? Jo, unë e di për apuntet njëritë tua. Është e vlefshme lëkura, e kemi thënë, sepse te lëkura është ai antibiotiku që themi ne, supa e pulës është antibiotiku natyral. Por pula është rritur në natyrë, kuptohet. Po ti bler ti këtë pulën? Po, në natyrë. Okej. Te lëkura ndodhet pikërisht ai antibiotiku natyral. Por është e shijshme patjetër, ka vlera patjetër, ai e shkarkon tek lëngu i pulës, ne e marrim aty vlerën. Pastaj e heqim dhe nuk e konsumojmë. Kush ka qef e konsumon, po varet nga kolesteroli që kemi në trup. Pra këtë pjesë këtu, ne e bëm si quiz dhe e bëm në formë loje, por nuk është në formë loje dhe jo pa qëllim ne e bëjmë këto, prandaj dhe ju na gjetet afër, sepse ne diskutojmë gjëra, gjë që unë mësoj patjetër, mësoj nga Androniki dhe kur nuk është të thuash që njeriu do të mësoj gjatë gjithë jetës vet.